ne, tash din ashta dëgna pak feminist, po une e di po jo, po ti je feminist, për diri sa respekto nanën tane, motrën tane, femrën tane, ti je feminist. Apo kupton që është? Kur e respekton, kur e don, kur e çmon. Unë qëre, feminist, falë që për ndërprej. Po, se jena të i prek du tema shumë të ndishme. Ama jo, feminist nuk do me thonë që unë ja... It's all about women and whatever, abedin. Unë e mbështes në ekstremisht shumë. Unë e kam në ekipin tëm, kam vesh djem. O, këta djem që i keshë ti në ekip. O, këta vesh djem në keshën, as burra në keshën. Vesh djem kam në ekipin tëm. Se, Nisan e kanë keshë këtu pak. Që për ndërprej, mirë që i erdhe ti. Se me këta tët, nejse. A në depo, unë i erdha pa i pytë. Pa. Pa i pytë managjerën, pa i pytë këtë kanë keshë. Ama, që ka përdu me thonë është që pse je feministës dhe me thonë që jam anën femrave për çka do qoftë, se tash drejtat për gjithësi e kom vritë çka ku i social media, çfar do drejta, ka të bëj për racism, ka të bëj për... Më s'ti përmeni, tash këtë pikat, jënë egzageru shumë, tash edhe... Më tut njëri që shpreje, që ka full, që ka vesh, që është do këta rezitet, asë rezitet, a e bon flëk kachurera ose whatever, adin o bu too much tash, adin o exageru shdo aspekt për si cilën individ drejta sexuality, whatever the case is. Po, juve që ju shtim që sa në me bon. Fakto është që farmat kam pas nevoj për mbështetje, ma shumë, se une hala jam edhe që tim gjithmonë kam e cikë shkakus edhe unë jam bolizu shumë për qatë punë, pse Dafina del në protesta, pse Dafina full për drejtate femnave, për moralitet, kura jo del gjisëm të lakë në spote, ose në koncete e dridhë thoben edhe banë qka dhe që banë. Do të mbrim edhe aty, do të mbrim edhe aty. Në rego. Mirë për Dafin. Se ka edhe femna që bënë gabime, që ata po du me thonë, që nuk janë veç të... Unë një shumë shëqërë, thëmë, që një shumë bura, se s'ka shumë, po unë një shumë personalisht, që janë bura, që kanë respekt edhe që thonë që femna edhe me pas funin e shkurt, me pas gjokësin jashtë, e këthejnë krytë edhe respektuar edhe i folin. Zdo me thonë që, hej, Filipa jo, me akshirë ose mi folin ndryshe. Thujësione, sifisi. Nështë ta këzohet i kosh. Dafin, jeshtë ta kësoj punës që e folit dhe qëta që s'kam qef asmja një emrën, ti e këngëtare. Artista. Artista, okej. Artista, jam. Ju punoni shumë, mu më duke që punoni shumë. Mirë po më të vetëbe. Unë e punoj shumë.